Ndërkohë, ne komunikimin e këtij mëngjesi ja lëm sërish fjalës së specialistëve për të qartësuar idenë mbi situatën aktuale në raport me shifrat dhe treguesit, por edhe një analizë mbi elementet tashmë të ditur që flasin për karakteristikat dhe kohën e mbërritjes së virusit në Shqipëri. E për këtë na ndihmon mëngjesin e sotëm mjeku pneumolog i Spitalit Shefqet Ndroqi, doktor Arian Mezini, i cili bashkohet me ne në këtë transmetim. Zoti Mezini, mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirëmëngjes, mirë se jeta. Shqipëria ka folur për një skenar mesatar të pandemisë, akoma më mirë se parashikimet fillestare, ka thënë ekspertiza, dhe një kurbe shtrirë që vizualisht u duk se nuk pati një kulm, një pikë që i stepej në fakt çdo shtet i prekur nga COVID-19. Dhe në një kënd përgjithshëm, impresioni për situatën, çfarë besoni se na ka favorizuar ose ndihmuar, në mos vetëm masat rigoroze dhe të hershme, a ka element sekondar të cilët lidhen me genetikën, sëmundshmërinë, mutacionet, si e keni parë ju javë pas jave? Atëre, e përmendëm dhe pak më parë, pavarësisht ndërprerjes, që pothuajse gjithë rajoni i Ballkanit ka pasur një rrjedhje të butë të kësaj pandemie. Kjo ndoshta mund të shpjegohet me shumë shkaqe, ajo që ju përmendët, vaksinimet e shumta që këtu janë bërë. Po ashtu ne jemi referuar dhe kur nuk ishte filluar zyrtarisht epidemia tek ne. Unë kam parë dhe shifrat, po themi, në Italinë e Jugut dhe kryesisht në regionin e Puljas, që nuk ishte një, po themi, rrjedhje të errur të kësaj pandemie përkundrejt Italisë së Veriut, dhe besoj që sigurisht që na kanë ndihmuar shumë dhe kushtet atmosferike, që ne nuk kemi pasur një goditje të fortë. Patjetër dhe masat shtrënguese kanë luajtur të rolin e vet, dhe shifrat janë këto që janë, që ne duhet në një farë mënyrë me fjalë të gëzuar, që dëmet ishin minimale tek ne. Doktor Mezini, ajo që është kthyer tashmë në diskutimin aktual të ditëve tona, më shumë se për kuriozitet, është për të njohur historikun dhe vimësinë e këtij virusit panjohur. Është teza se virusi ka qarkulluar edhe në Shqipëri, ashtu si mendohet edhe globalisht, shumë më herët para pacientit zero. Për rastin ton tashmë përmendet janari dhe shkurti, e këtë u duk se efektuan edhe disa fotografime mushkërisht të kësaj periudhe. Çfarë dini më shumë nga kjo periudhë, edhe çfarë mendoni duke parë fakte të cilat ne i njohim sot, megjithëse nuk i kemi kthyer ende në raste studimore? Unë kam ndjekur këtë lloj diskutimi, sidomos, po themi, imazhet radiologjike që nxorën dy kolegë të QSUT-s. Sigurisht që ky është një diskutim që duhet ngelet fillimisht ndërmjet profesionistësh dhe mos kthehet në diskutim politik. Ajo që mua më bën përshtypje, imazhet që janë paraqitur, po themi, nga mjeku radiolog i spitalit infektiv, janë imazhe që sigurisht flasin për një pneumoni bilaterale atipike, që zakonisht janë pneumoni që shkaktohen në terren të virozave, ashtu siç është dhe, po themi, rasti i SARS-CoV-2. Duhet kuptojmë, sigurisht ato imazhe, mua personalisht si një pneumolog me një, po themi, histori të gjatë në profesion, sigurisht më ngjasojnë goxha në imazhet që ne shohim sot për COVID-19, sepse po të shihni janë ato opacitetet që ne i quajmë ground glass, që po themi COVID-19 ka një karakteristik paksa më të veçantë, por sigurisht që nuk mund të bazohemi vetëm në këtë, që ka këto ground glass që fillojnë në periferitë e mushkërive dhe kryesisht në zonën posteriore të tyre. Patjetër, ky është një diskutim që ka një rëndësi shumë të madhe, po themi rëndësi shkencore nga ana epidemiologjike, për të kuptuar që ndoshta, ashtu si pretendojnë disa vende, siç është dhe Franca, që kjo epidemi tek ne mund ta ketë fillimin më herët se sa ne, po themi, e njohim zyrtarisht, dhe kjo ka dhe një rëndësi për të kuptuar nga ana epidemike se si ka rrjedhur kjo epidemi ke ne, çfarë vështirësie ka krijuar sistemi ton shëndetësor dhe kështu me radhë. Nga ana tjetër, në qoftë se ne mendojmë që kjo epidemi ka filluar më përpara, sigurisht dhe ajo përqindja e popullsisë që tashmë po themi ka kontaktuar këtë infekcion ose është afektuar nga ky infekcion, detyrimisht do jetë dhe kjo përqindje dhe është dhe më e madhe, që quhet imuniteti i masës, që na shërben për të pasur një mbrojtje më të mirë në të ardhmen. Dhe gjithashtu nëse ne do kemi një pasqyrë më të qartë se kohën kur mund të ketë filluar, patjetër që dhe shërben për të kuptuar që lirimi i masave ndoshta duhet të jetë akoma dhe më i shpejt, po themi lirimi i masave restriktive, për të kthyer një jetë sa më shumë të mundur në kushtet normale.
Doktor, për të shmangur polemikat e pa baza dhe diskutimet të cilat nuk ka një rrjedhë logjike, do t'i referohemi disa prej shifrave të cilat na çojnë aty tek bazamenti ose origjina e këtyre diskutimeve që kanë edhe shumë dilema për virusin. Kujtojmë se këtë vit gripi i stinës, i cili ishte AH1N1, ishte shumë herë më agresiv se vitet e kaluara. Sipas shifrave zyrtare të buletinit të gripit, deri në fillim të marsit u fol se u prekën nga AH1N1 rreth 25% më shumë se një vit më parë. Rreth 1000 prekur ushtrua në spital, të cilët ishin me komplikacione, ku 20% e tyre përfunduan pikërisht në terapi intensive ose intubim, dhe zyrtarisht 4 persona humbën jetën. Pra bëhet fjalë deri në fillim të muajit mars, pak para se ne të kishim pacientin zero në Shqipëri. Pak tjetër, pikërisht këtë po them që është një diskutim që ne duhet të kthehemi mbrapsht. Ne duhet të nxjerrim kartelat, sidomos të pacientëve që për periudhën që u flisni, dhe besoj në senatorium koncentrimi i tyre do jetë më i madh, sepse është spitali i referencës ku këta pacientë referohen për trajtim, dhe duhet të kthehemi dhe duhet të shohim sepse në senatorium zakonisht në mënyrë të rregullt merren dhe tampone për gripin stinor, të shohim si ka qenë përgjigjja këtyre tamponeve, ka qenë e përcaktuar apo e papërcaktuar, të shohim imazhet radiologjike, dhe sidomos edhe po themi analizat që janë bërë, për të parë karakteristikat, duke i krahasuar me karakteristikat e analizave që ne tashmë i njohim, po themi në pneumonitë e shkaktuar nga COVID-19. Ju përmendët pak gripin stinor. Mua nuk më bën sens për një gjë, sepse në dijenin time, si vjet në krahasim me çdo vit tjetër, janë vaksinuar rreth 110.000 persona. Si thua që janë aplikuar 110.000 doza vaksinash, ku ka qenë i përfshirë dhe po themi nën tipi i AH1N1. Dhe popullata që është vaksinuar është kryesisht mosha e tretë, smurët me probleme kronike, dhe po themi ato grup profesionesh që janë më të ekspozuara siç është personeli shëndetësor. Prandaj unë do thosha ne duhet ju kthehemi për të kuptuar, sepse na shërben vetë neve në radhë të parë. Pa e politizuar çështjen, kuptohet, sepse këtu s'ka vlerë politizimi, dhe të shohim të bëjmë teste serologjike të këtyre personave që kanë qenë shtruar, ose nëse në pranë SHP-s ekziston materiali i tamponëve të marrë në këto persona, atëherë të rifuten dhe të riçekohen, po themi për COVID-19. Doktor, shmangja e politizimit të temave në kohë pandemie ka qenë kryefjale pothuaj çdo diskutimi në studiot edhe transmetimet tona televizive. Ndaj, dua të rikthehem në këtë pikë edhe një herë. Nëse ne kemi disa tregues dyshues, ju jeni pneumolog dhe po më thoni se ka disa ngjashmëri të cilat ndoshta përafrohen me situatën aktuale të pacientëve të cilët kanë rezultuar pozitiv me COVID-19, të atyre të cilët ishin të prekur nga gripi stinor, le ta themi, deri në mas të paktën zyrtarisht. Atëherë, për të mbrojtur këtë linje e cila është djegur deri më sot nga institucionet shëndetësore, ministria, task forca, pse duhet ketë këtë lloj hezitimi? Ndoshta vetëm për të mbrojtur qëndrimet fillestare, të mos i marrim këto raste, t'i analizojmë edhe të kemi disa rezultate në të mirë të situatës përgjithshme shëndetësore në vend, në të mirë të shëndetit publik. Shiko, ne duhet të jemi koherent për ato shkaqe që unë përmenda dhe më sipër, sepse nga ana studimore na bën shumë mirë. Do kemi një pamje më të qartë, pothuajse jo të saktë, kuptohet, të përqindjes popullatës që ndoshta tani është afektuar, aq më tepër që ne mund kemi një val tjetër, po themi në periudhën e vjesht dimrit të vitit të ardhshëm, në vjeshtën e këtij viti dhe në dimrin e vitit të ardhshëm. Dhe unë kam dëgjuar diskutimet shumëta që dhe bota do t'i kthehet kësaj historie, për të kuptuar dhe për pasur një pamje më të qartë se kur ka filluar. Pse nuk po i kthehemi, ndoshta është pak shpejt, po besoj që duhet i kthehemi dhe duhet i kthehemi ndoshta edhe me insistim. Doktor, një element tjetër që mendohet se mund të ndihmojë deri në kurën ose vaksinën janë testimet serologjike. Në Shqipëri në fakt ka nisur në datën 20 prill dhe udhëtasja në fazën e validimit, por targeti tashmë i testuar i rreth 440 personave flet për një prevalencë fillestare mbi 11%. A besoni se shërben testet serologjike dhe a duhet shtrihen edhe te grupeve të riskut të ekspozimit, pra në popullsi më masivisht? Patjetër, ju e keni dëgjuar që testet serologjike tani po bëhen kryesisht tek personeli shëndetësor, do kalohet pastaj tek policia e shtetit dhe atyre grupeve që janë më të ekspozuara. Sigurisht, testet serologjike për mua duhet shtrihen në një fazë të dytë dhe në popullat, duke ndjekur atë zgjedhur kampione të ndryshme, qoftë në qytete të mëdha, në qytete më të vogla apo në fshatra, sepse kjo do na jepte edhe të pamjen e një përqindje të përafërt të popullsisë që tashmë është ekspozuar përkundrejt virusit dhe ka krijuar imunitet.
për të kuptuar se ku jemi me përqindjen e imunitetit të popullatës, që e përmenda edhe pak më përpara, që do na shërbej goxha mirë për të kuptuar dhe nëse do përballemi me një valë të dytë të epidemisë, po themi do në vjeshtë-dimër, sepse sa më e lartë jetë kjo përqindje e popullatës së afektuar, do në sigurisht edhe jemi më afër mbrojtjes më të shtuar do. Doktor, megjithatë ka disa dyshime, ndoshta dhe spekulime të cilat vinë pikërisht nga bazamenti ose ai që përdoret si orientim parësor i këtij momenti. Organizata Botërore e Shëndetësisë, e cila fliste për testet serologjike në një moment shumë kritik të pandemisë për efekt global, edhe thoshte se ato nuk është se garantojnë rezultate nëse flasim për antikorpet edhe imunitetin që mund të krijojë individi i prekur fillimisht. Po, patjetër, këtu ju e keni dëgjuar diskutimet e shumta, sidomos ajo që ndodhi në Spanjë apo në Angli, kryesisht me testet e shpejta, të cilat ishin marrë nga Kina dhe rezultuan jo efikase. Këtu, për momentin, nuk po flas për testet e shpejta, po flas për ato testet serologjike që quhen për caktimi IgG-s dhe IgM-s apo IgA-s do në anë të metodës së ELIS-s, që është një metodë ku diagnostikimi do po themi zgjat rreth 90 minuta. Në qoftë se këto teste janë të konvaliduara dhe besoj që një pjesë e mirë e tyre tashmë janë konvaliduara, sidomos ato të prodhuara nga kompani prestigjioze që kanë marrë dhe aprovimin e FDA-s, duhet bëheshin në funksion të asaj që ne folëm pak më sipër për të krijuar idenë se ku jemi me përqindjen e imunizimit popullatës. Dhe unë do thosha ajo që është shumë e rëndësishme, sidomos testet imunologjike, po flasim testet serologjike në këtë rast, në testet e lisa ose në testet të tjera që bëhen nëpër laborator, mund të shtrihen në gjithë Shqipërinë, sepse edhe laboratorët privat të ne kanë këtë kapacitet për të realizuar këto teste në mënyrë që të përhapet sa më shumë të jetë mundur dhe të krijojë mundësinë e një testimi të një popullate sa më të gjerë të mundshme. Doktor, nëse llogarisim në anën e saktë të përgjigjes që mund t'japin testime serologjike edhe një përgjigje e cila mund vlejë edhe për kontinuitetin e analizimit të virusit edhe mënyrën për të rimbrojtur nga mundësia e ekspozimit në një valë të dytë, sa kohë fizike do të dojë testimi serologjik në mënyrë që t'jap një produkt, një përgjigje e cila do t'ishte një pasqyrë e përgjithshme për situatën në vend? Shiko, bërja një testi serologjik, po flasim me metodën e lisa, metodën klasike, nuk zgjat më shumë se 90 minuta deri në 120 minuta për çdo person. Kështu që prandaj unë do ta rekomandoja dhe të thash që duhet të bërë dhe decentralizimi i kryerjes së këtij testi dhe nëpër laboratoret privat në mënyrë që aksesi i njerëzve të ishte sa më i gjerë i mundshëm. Rrugë tjetër unë nuk shoh. Doktor, Mbretëria e Bashkuar ka qenë shumë produktive në një situatë si kjo, ndoshta edhe për shkak të alertit që kishte nga të prekurit edhe viktimat. Së fundmi ka sjellë të dhënat e një studimi shumë të rëndësishëm që flet për një pikë tjetër polemizuese, mutacionet. Ata flasin për rreth 200 mutacione gjenetike. Çfarë nënkupton le ta quajmë një flotë e pasur mutacionesh brenda familjes së virusit, për impaktin që virusi mund sjellë në terren, mendoj? Tani ka dy mendime të ndryshme. Mutacionet janë ato, është po themi ai proces që virusi ndryshon dhe si thua bëhet më pak i njohur për organizmin e njeriu. Ka disa lloje mutacionesh. Zakonisht, historia ka treguar që mutacionet që pson një virus nga momenti i fillimit të tij janë më pak të dëmshme për organizmin e njeriu dhe e bëjnë një virus më pak agresiv për organizmin e njeriu, siç e thash. Kjo varet, po themi, nga amplituda e mutacioneve. Ka dy studime, unë po them për ju sjell në vëmendje studimin e Universitetit të San Diegos në Kaliforni para 2-3 javësh, i cili fliste që i quante këtë në një farë mënyrë virus SARS-CoV-2 si një virus dembel që bën më pak mutacione, po themi rreth 25 mutacione në krahasim po themi me viruset e influencës që bëjnë rreth 50 dhe më shumë mutacione në një vit. Me qoftë se ju për ta kuptuar, po themi ne, kur bëjmë vaksinën e gripit stinor, rekomandohet të jetë e përvitshme, sepse është një virus që bën mutacione në mënyrë shumë shpejta dhe prandaj do të bëhet në mënyrë përvitshme që përshtatet me mutacionet e pritshme për një viti më pas. Ndërsa për SARS-CoV-2 deri tani në dijenin time, ose ato që unë kam lexuar, do të bëhet fjalë për një virus që bën më pak mutacione dhe kjo është më shumë shpresdhënës për krijimin e një vaksine e cila është më efikase. Pikërisht bërja e mutacioneve po themi të shpeshta në mënyrë ta kontrolluar, do ta quaja, bën më pak efikase vaksinën. Ky është problemi më i madh
po themi në burën e mutacioneve nga një virus. Doktor, edhe një pyetje tjetër, ka dy pika diskutimi kur flasim për mutacionet. E para për çështjen e vaksinës, e cila do ta vështërsonte, ndoshta edhe do ta zgjaste zbulimin në kohë, por nga ana tjetër, a mund të përkthehet mutacioni genetik i virusit në dobësim të tij në realitet në momentin e prekjes së personave? Patjetër, unë e përmenda dhe pak më përpara, mutacionet janë dy llojesh, mutacionet që e bëjnë virusin më pak, po themi agresiv dhe më pak të dëmshëm për organizmin, si dhe mutacionet që japin një konfigurim të ri që mund të jetë dhe më agresiv. Historia përgjithsisht ka treguar që mutacionet që kanë bërë viruset të ndryshme pavarësisht nga tipi i tyre, kanë qenë më pak të dëmshëm për organizmin e njeriut. Për SARS-CoV-2 unë nuk jam në gjendje të them, duhet ketë studime ose ata që duhet pyeten më tepër janë imunologët, por nuk besoj se do jetë një mutacion që do jetë më agresiv për organizmin tonë, edhe në rast se do kemi mutacione nga ky virus. Doktor Mezini, për fund, duke llogaritur pacientin 0 formal dhe të konfirmuar zyrtarisht në datën 9 mars, duke llogaritur nga ana tjetër edhe dyshime tashmë të lindura se mund të kenë datuar shumë më herët pacientët e pa konfirmuar me COVID-19, edhe duke parë curin javë pas jave tashmë në javën e 9 të izolimit të pjesshëm, çfarë mendoni se në cilën fazë pandemisë ne kemi arritur, a ka kaluar ai piku shumë i diskutuar dhe si do duhet jetë e ardhmja, ndërkohë që vazhdon të diskutohet për një valë të dytë? Shiko, unë do thosha për pikun, po themi në vendin tonë, nuk mund të jap një mendim sakt, sepse nëse ne do marrim datën zyrtare, kur ne u futëm në karantinë 8 ose 9 marsin, masat izoluese ishin aq të forta sa që vështirë se mund të krijosh një ide për pikë. Aq më tepër unë kam thënë dhe herë tjetër që testimet tek ne ishin të pakta, që nuk mund të krijojnë një ide se kur mund të ketë qenë po themi piku maksimal. Sigurisht tani ju po ta vini re, ne kemi 2 ose 3 javë që po themi ku është liberalizuar masat dhe nuk po shohim po themi në një rritje eksponenciale dhe nga ana tjetër të dy spitalet si COVID-1 dhe COVID-2 kanë shumë pak raste. Dhe në kulmin e pikut zyrtar, që unë do ta quaja pikun zyrtar, po themi datat nga data 9 mars deri në javën e parë të prillit, po ta vini re me kujdes, nuk u ezaruan 100% kapaciteti i shtretërve të spitalit infektiv. Kështu që unë besoj që jemi tek ai bishti, masat duhet lecohen. Unë vëmendjen tuaj do silja për shembull që unë nuk e kuptoj pse Tirana ose po themi ato që quhen zonat kuqe mbyllen ora 5:30, kur po themi ato vendet ku mund grumbullohen njerëzit janë kafenet ose bare janë akoma të mbyllura. Kështu që do thosha që dhe sensi i mbylljes së orarit në 5:30 nuk është shumë i drejtë, sepse ne duhet t'u japim mundësi njerëzve të dalin të lëvizin lirshëm, aq më tepër që jemi në një periudhë ku lëvizja i bën vetëm mirë imunitetit të popullatës. Doktor Mezini, edhe një kuriozitet të fundit, po? Dhe mendoj që ka ardhur koha që të shkojmë drejt masave akoma më liberalizuese dhe përgjegjësia tani duhet kaloj po themi nëse do ta quajmë nga përgjegjësia e shtetit tek përgjegjësia individuale, që do thotë çdo individ duhet të jetë koshient në masat higjieno-sanitare personale, përdorimin e maskave sidomos në ambientet e mbyllura dhe ajo më kryesorja që është dhe distancimi fizik. Doktor, spitali ku ju shërbeni si pneumolog, shef që të ndroqi ishte shëndruar në spital Covid për t'i paraprirë nevojave të mundshme. Megjithatë, ditët e fundit u raportua vetëm për 5 pacientë hospitalizuar në këtë qendër spitalore. A besoni se duhet shkoj drejt mbyllje, sepse ky ishte një diskutim i orëve të fundit? Shiko, ne duhet bëjmë jo vetëm për spitalin universitar që ndroqi, por ndoshta edhe për spitalet e tjera jo Covid në QSUT, sepse mos harrojmë në barrën e pacientëve kronik, që ne nuk e dim se ç'pëndon me ata në këto momente. Në radhë parë sistemi spitalor ynë ka qenë i përqendruar kryesisht për përballimin e situatës Covid. Dhe nga ana tjetër dhe vetë pacientët kanë qenë më të tërhequr për të drejtuar po themi sistemin spitalor nga frika e infektimit nëpër spitale. Besoj që ka ardhur momenti që ne duhet mendojmë, sepse nuk mund krijojmë një dëm më të madh në shëndetin e këtyre smurëve kronik në krahasim me dëmin që ka krijuar Covidi, po themi deri tani. Në lidhje me spitalin ton, unë kam thënë dhe diku tjetër dhe po e përsëris, spitali universitar Shefqet Ndroqi duhet ju kthehet patjetër smurëve pulmonar kronik. Sepse nuk mund të afrohet në asnjë spital tjetër, po themi diagnostikimi optimal, trajtimi optimal dhe stafi optimal në shërbim të tyre. Nuk mund të afrohet as spitali i Elbasanit dhe as një spital tjetër.
duhet kuptojmë që ne kemi folur dhe për një skenar për spitale COVID-1, COVID-2, COVID-3 e kështu me radhë. Unë nuk e di se që bëhet me spitalin COVID-3, duke parë dhe situatën që është përgjithsisht e qetë. Atë që përmenda që edhe në pikun e pandemisë, pikun zyrtar pandemisë, po themi periudha fillim marsi deri fillim prilli, nuk u ezarua as spitali infektiv me kapacitet të plot. Mendoj që duhet jetë gati tani COVID-3 për të hapur COVID-2 për të kthyer ashtu siç ka qenë në funksion të këtyre pacientëve. Doktor Mezini, ne ju falenderojmë për minutat që na dedikuat për informacion më të qartë mëngjesin e sotëm, ju urojmë punë të mbarë dhe shëndet mbi të gjitha. Faleminderit.